Asnjë hapësirë publike në plazhin e Velipojës nuk do të cënohet nga operatorët privat. Ky ka qenë mesazhi dhënë nga drejtori i policisë bashkiake Sajmir Rostemi në nisje të aksionit të ndërmarrë nga Policia Bashkiake dhe Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit në bashkëpunim me Policinë e Shtetit. Policia Bashkiake, në bashkëpunim me strukturat përkatëse të bashkisë, ka konstatuar gjatë këtyre ditëve shkelje të kontratave dhe në disa raste uzurpim të hapësirave të përcaktuara për plazhe publike. Sot, në bashkëpunim me Policinë e Shtetit, kemi filluar një aksion të vendosur për lirimin e të gjithë vijës bregdetare nga çdo shezllon, çadër apo objekt tjetër provizor i cili është vendosur aty pa lejen përkatëse. Në përgjithësi kemi gjetur mirëkuptimin e gjithë edhe të qytetarëve edhe të subjekteve operator të plazhit të Velipojës. Ky aksion do të vijojë për disa ditë me radhë, ndërkohë që Rostemi ka bërë edhe një apel për qytetarët që çdo rast abuzimi ta denoncojnë. Unë ju bëj thirrje të gjithë operatorëve që operojnë në plazhin e Velipojës, operatorëve privat, që të zbatojnë ligjin. Ne do ju vim përballë çdo nevoje që ju keni. Por ama nuk do të tolerojmë asnjë shkelje të plazheve publike, të hapësirave të përcaktuara si publike. Ju bëj thirrje edhe qytetarëve të denoncojnë çdo rast, e theksoj çdo rast që do të kenë pengesë për të shfrytzuar plazhet e përcaktuara publike. Bashkia e Shkodrës ka ngritur task force-ën ndërinstitucionale me fokus në mbarvajtje të sezonit turistik. Janë marrë masa për menaxhimin e hapësirave publike, atyre të gjelbërta zonës pedonale dhe ofrimin e një shërbimi sa më të cilësor për çdo pushues që zgjidh Velipojën këtë verë, thuhet në njoftimin e shpërndarë për mediat nga zyra e shtypit të bashkisë.